Gjën vakti. Andaj ziko, Hasan al-Basriu ka thonë, o biri Ademit, ti e disa dit, kur shkon një dit, ka shku një piesë e jotja. Sot njerëz i festojnë ditë lindjen, Zotin arrujt. I ka bo 60, thot, urime ditë lindjen. A di shkjeve kjo? Urime, se edhe pak, shumë shkur të kikin e me të vërros. Qështu dhe qëti urime? Qështu dhe një njerit urime, se ti edhe pak kime në lanë? Andaj djetar, leje, tash, dikush të juridikisht bidat e kështu mëra. S'pojim në thona. Po ti të dek, ti të shku ka Allahu gjele gjele, këni pa fletat, meri. Nisa djetarë ka sembulli me fletat. Ti e këput një flet, për dit ka një flet. Apo, njëni thot, këput e urime. Po kjo ka me metë shpras, një dit ka mu hargjue. Andaj kupertinat e jetës janë fletat tona, ditët tona. Nëse nuk i mushna me adhurime, që shkëra me dalë për Allahu gjele gjele. Andaj kjo është prim